Përse të lindurit në korik janë njerëzit më special, ja çfarë thot astrologjia. Koriku është muaj i 7 i kalendarit. Sipas astrologjisë, njerëzit e lindur në muajin korik kanë cilësi të veçanta. Në fakt, muaji i lindjes së një personi tregon shumë për natyrën, meritat dhe tëmetat e tij. Personat e lindur në muajin korik kanë natyrë të qëndrueshme dhe me humor. Për shkak të kësaj natyre, njerëzit shpesh zemrohen me ta. Këta njerëz janë të dhënë pas ushqimit dhe gjithmonë të etur për të shijuar pjata të reja. Këto janë cilësitë e tjera që kanë njerëzit e lindur në muajin korik. Personat e lindur në muajin korik e kanë të vështirë të kuptojnë gjërat. Ata marrin vendime bazuar në emocione. Ata preferojnë të dëgjojnë zemrën e tyre sesa mendjen. Të lindurit në muajin korik janë të gjithanshëm. Kanë mjeshtri në kryerjen e punës nga të gjithë. Mendimin e diplomacisë dhe detyrat më të vështira zgjidhen lehtësisht. Nëse rinia e lindur në këtë muaj vendosin të bëjnë ndonjë punë një herë, ata priren të përpiqen ta përfundojnë atë shumë shpejt. Të lindurit në muajin korik flasin thjesht e ëmbël. Të lindurit në muajin korik janë më të interesuar për gazetarin, kineman dhe sportet e ndryshme. Nëse ndërtojnë një karrierë në këto fusha, shkalla e suksesit të tyre do të jetë e lartë. Njerëzit e lindur në muajin korik besojnë shumë në ecjen përpara duke menduar për mirëqenien e tyre. Si rezultat, ata janë të dashur nga të gjithë në shtëpi dhe gjithashtu marrin respekt edhe në shoqëri.